So I'm just coming out of a meeting with the leaders of LDK. Sapo u takova me liderat e LDK-s, dua që të falenderoj zotri Mustafën që na ka pritur. Kemi shikuar disa fotografi prej karrigës e ti dhe ai ka shumë eksperiencë. E ndava mesazhin e njëjtë që është se ne në Amerikë nuk jemi të interesuar që të përfshihemi ose se si do të formohet qeveria. Ne jemi të interesuar në zhvillim ekonomik dhe ndava vizionin tim për të arritur aty shumë shpejt duke hequr tarifën, ndërsa serbët që të ndalin kampanjen për tërheqje të njojeve. Unë mendoj se ky progres fillon me ndaljen e përplasjeve politike dhe duke menduar se çka mund të bëhet për të sjellë punë të reja në Kosovë, Serbi dhe në krejt regionin.